Spaho, spaho, do gjani, gështenja. Zoti Balla, unë mendoj që është turpi maf që kuvëndi Shqipëris sot nuk organizon debat për Kosovën, e cila gjendet në momentin më të vështirë, më kritik, në gjithë historinë ekzistencës shtetit kosovar. Thikat për të acoptuar janë prehur, dhe ky është një skenar shumë ogurzi. Dhe po s'folim sot në kur do flasim, ju thoni që s'ka nevojt të mblidhem, jetë diskutojmë. Por, po të them ty sot, për shumbull, presidenti i Serbis, sot ka qenë ambasadën ruse në Beograd, është takuar me ambasadorin rus dhe ambasadorin kineze. Kurse ne dëgjojmë fjalet e tua që kërcen nga i deg me i deg. Së dyti, është turpi madh që kryeministri i Shqipërisë del dhe bën publike qëndrimet për Kosovën, në një kohë kur nuk ka diskutuar për asgjë me udhëheqjen kosovare. Madje nuk ka diskutuar as brenda spektrit politik në Shqipëri, sepse ky është një interes për te politikës. Turpi madh që anullohet takimi i dy qeverive në Kosovë. Këtë mund ta bëj vetëm një bashkëbozuk si Haxhi Kamili ose i tradhtar si Esat Pasha. Dhe e bën për të ruajtur karikën e vet, për t'i thënë aleatëve që un jam me ju. Po me aleatët do të jemi ne sigurisht, po s'pari duhet ta zgjidhim midis njerëz. Edhe turpi i madh që tre kryeministra shqiptar në rajon dhe një zvendës kryeministër Maqedoni dhe nuk mblidhen një herë të rakojdojnë qëndrimin për Kosovën. Atëre, më fal, përgjigjësia është në radhë të parë e kryeministrit të Shqipërisë, sepse është vendi jam dhe duhet